160 kg kokainë, e cila kishte mbërritur nga Ekuadori, është sekuestruar në portin e Selanikut. Kokaina ishte fshehur në dy kontenier me banane, të cilat kishin mbërritur në port para 10 ditësh. Sipas mediave në vendin fshi, ngarkesa me banane ishte porositur nga një kompani me qendër në Shkup. Hetuesit po punojnë për të identifikuar personat e përfshirë në këtë veprimtari kriminale. Edhe një muaj më parë u zbulua një ngarkesë prej 105 kg kokainë, ndërsa u arrestuan 10 persona.